Ndërse në këto moment ndryshojmë temë të informacionit dhe do të flasim pak për gjykatën kushtetuese, një nga institucionet më të rëndësishme të sistemit të drejtësisë, që është edhe një kusht për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Të hënën, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi do të vendosë për dy emrat që do të kualifikohen në garën për gjykatën kushtetuese. Kam në komunikim kolegun Arsen Rusta për më tepër detaje, si është kjo procedurë edhe cilët janë ata emra që janë në garë. Arsen, mirëdita, të përshëndes sërish, çfarë situatë kemi me gjykatën kushtetuese dhe çfarë do ndodhë të hënën? Në fakt, po jemi drejt për mbyllje se vitit të dytë, ku gjykata kushtetuese është jashtë funksionit nga nën gjyqtarë të cilë duhet ketë ka vetëm 4. Janë e dy kandidaturat është shpallura prej 2018, së pari në 7 shkurt 2018, Presidenti i Republikës shpall një vakancë, e i shpall më pas në 27 shtator 2019, dhe 24 shtator 2020, po ashtu edhe parlamenti shpall në 28 gusht shpall vitit 2018 një vakancë, e rishpall në 21 gusht të vitit 2019, për ta rishpallur për herë të tretë në 24 shtator 2020. Pra janë këto rishpallje që ka të regojnë se demo tani, jurisprudenca shqiptare, drejtësia, po edhe juristët, nuk është gjetur emri më spikatur, po e procedura teknikalitet, dhe pjesë teknike për të gjetur gjyqtarin e arshëm apo gjyqtarët e arshëm të cilët do të plotësojnë këtë gjykatë. Kujtojmë që në 2 vite plot nga 3 herë secila presidenca dhe kuvendi plot 6 rishpallje të vendeve vakante për 2 emra që do duhet zgjidhen. Por çfarë ka ndodhur? Reporti Zon ka mundë siguroj një njoftim të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Në fakt është mjaft i rëndësishëm pasi ditën e hënë pritet që të ketë një vendimarrje për sa i përket 5 kandidaturave në garë deri në këto momente, pasi njëra më herët është zgjedhur dhe ka marrë dritën e jeshile për të vazhduar garën, bëhet fjalë për kandidaten Sonila Betja, ndërsa për sa i përket Eugen Papandile dhe Jacquina Peto, ata janë skualifikuar më herët nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi me argumentin se nuk plotësonin vjedhërsinë prej 15 viteve në sistemin e drejtësisë, por ka qenë gjykata administrative apelit që i ka rikthyer në garë dhe do duhet që më 23 nëntor 2020, pra ditën e hënë të jetë të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, do të marrë një vendim nëse do të ripranoj apo jo në garë Eugen Papandilen dhe Jacquina Peton. Kujtoj këtu që Eugen Papandile aktualisht mban dhe postin e sekretarit përgjithshëm të gjykatës kushtetuese, ndërsa më pas do të jenë sërish gara për emrin e shpallur nga presidenca, kandidojnë Aleksandër Toma, Altin Bina, Eugen Papandile dhe Ilir Hasnedari. Kujtoj këtu që Altin Bina po ashtu ka marrë edhe ky një okay, por është një okay pjesëm, do duhet sërish të vendosë Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Bëhet fjalë për ish prokurorin e prokurisë përgjithshme, aktualisht drejtues prokuror në prokurinë e Vlorës, ndërsa për vendin e shpallur vakant nga parlamenti kandidojnë Altin Bina dhe Ilir Hasnedari. Me zgjedhjen e dy emrave të rinë në garë do të jetë më pas Sonila Betja dhe dy emra që do dalin nga kjo listë për të pasur 3 kandidat për dy vakanca do të jetë pikëzimi i tyre nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi dhe më pas dërgimi në presidencë për dekretimin, çka do të cilte kompletimin të paktën me hapjen e seancave normale në gjykatën kushtetuese me 6 antar, pasi vetë gjykata kushtetuese duhet ketë 9 antar. Ka 4, do të plotësohet edhe me 2, çka do të sjellë 6 antar dhe nga ana tjetër do duhet pritet kompletimi gjykatës lart për të bërë funksional më 9 antar gjykatën kushtetuese. Ritheksoj përgjatë këtyre ditëve dhe javës që po lëm pas ka qenë edhe një reagim edhe ky në formë reagimi pasi siç janë rishpallur vendet për disa të herë, po ashtu edhe ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës, zonja Yuri Kim ka reaguar për disa të herë duke deklaruar se kanë mbetur vetëm 6 javë nga mbajtja e premtimit nga pjesët si presidenca, parlamenti, por edhe politika në vend për të kompletuar gjykatën kushtetuese. Dhe me sa duket ky mesazh deri diku ka gjetur lexues dhe është Këshilli i Emërimeve në Drejtësi nuk ka humbur kohë dhe ka njoftuar mbledhjen e ditës së hënë ku do të pritet të rizgjidhja dhe apo nëse mund të themi riverifikimi dy kandidaturave, Eugen Papandile dhe Jacquina Peto, për përzgjedhjen në dy emra nga 5 që aktualisht janë në garë për të plotësuar më pas listën e munguar të dy gjyqtarëve dhe për të shqyrtuar element të rëndësishëm dhe dosje të rëndësishme që ka gjykata kushtetuese si ligji për teatrin, zgjedhjet e 3 qershorë që lanë pas, zgjedhjet lokale, ato të pushtetit lokal, por është shumë padite të tjera për shumë ligje, për shumë procese të cilat do duhet që të i hapin rrugën Shqipërisë për integrim. Kujtoj këtu që edhe në
pritjen e fundit për çerrjen e negociatave, ngritja e kompletimit të gjykatës kushtetuese është një kusht i rëndësishëm, po ashtu edhe diplomacia gjermane kërkon, diplomacia holandeze po e po, edhe vetë Bashkimi Evropian vë theksin se ngritja e gjykatës kushtetuese edhe me apelin e her pas hershëm të Shtetet Bashkuara të Amerikës është, nëse mund të themi, thëmbra e akilit për t'i hapur dritën e shile përfundimtare marrjes së statusit apo çeljes së negociatave të Shqipërisë për të integruar në Bashkimin Evropian. Arsen, do të mjaftoj vetëm, le të themi, presioni faktorit ndërkombëtar, SHBA-ve pra nëpërmjet ambasadores i Bashkimit Evropian për ta bërë funksionale apo për t'i bërë kandidatët që mund garojnë në gjykatën kushtetuese të zgjidhen anëtarët e saj në mënyrë që të kemi një kurum. Apo është edhe çështje procedurash, edhe zvaritje që ka ndodhur deri më tani nuk do bëjë funksionale brenda vitit. Të paktën gjasat janë që me këtë listë të bëhet funksionale brenda vitit, por nuk mund të përjashtohen edhe surprizat, pasi dy nga emrat që janë rikthyer në garë më herët janë përjashtuar po nga vetë institucioni i Këshillit të Emërimit në Drejtësi, dhe nuk dihet se çfarë do të ndryshojë ku një vendim gjykate rikthehet në garë po personat që janë përjashtuar nga vetë ky Këshill, i cili ditën e hënë pritet të mblidhet për të rikontrolluar këto dy emra, por jo vetëm këta, dhe tre emra të tjerë, ndërsa nga ana tjetër ka pasur shumë debat për mënyrën se pse gjykata kushtetuese ka mbetur bosh, shumë juristë kanë refuzuar të kandidojnë, por shumë prej tyre të cilët kanë kandiduar kanë parë si pamundësi plotësimin e kushteve, në fakt janë kritere mjaft të strikta ato që nga 15 vite në fushën e jurisprudencës, një jurist apo njohës si të drejtës në mënyrë të shquar, pa përfshirje politike, pa angazhime partiake, po ashtu duhet edhe një person i cili të ketë edhe një background, njohje të ligjit, por të ketë edhe një pastërti të integritetit moral, të ketë edhe integritet të lartë profesional, po nga ana tjetër është edhe procesi i vettingut. Po ashtu, për vetë hezitimi i gjyqtarëve ka qenë mjaft i madh, por edhe mungesa e plotësimit gjykatës kushtetuese si dhe vakancën me tre gjyqtarë të cilët do të kompletonin nën. Ka mjaft aliment, por ka pasur shumë halka të cilat nuk janë respektuar, ka pasur debat mes tyre. Kujtoj këtu që më shumë se sa gjysma e vitit me nëpërmjet Këshillit të Emërimit në Drejtësi dhe presidencës kaloi me përplasje se kush kishte të drejtë për të emëruar apo të përshpallur vakancat. Por jemi edhe në një pikë që nëse nuk plotësohet brenda vitit gjykata kushtetuese, atëherë do të jetë Këshilli i ri i Emërimit në Drejtësi që do ta ketë këtë tagër, pasi në 31 dhjetor 2020 Këshilli i Emërimit në Drejtësi aktuali, drejtuar nga kryetarja në detyrë gjykatës kushtetuese Zoja Vitore Tusha, humbet mandatin dhe nga 1 janari do të kemi një Këshill të ri të Emërimit në Drejtësi, por do duhet që paktën brenda ditës së nesër të hënë të kemi edhe vendimin e Këshillit të Emërimit në Drejtësi, pasi në 5 dhjetor ky Këshill do të riformatohet me emrat e ri tashmë të bërë publik që janë në garë. Kujtoj këtu që prokuria ka shpallur emrat e saj, Këshilli i lartë gjyqësor ka shpallur emrat e saj, pasi kompletohet nga gjyqtarë, prokuror, KED-ja, gjykata kushtetuese po ashtu, ndërsa pritet këtë edhe, nëse mund të themi, rokat ku më herët antare ishte krye prokurori Arta Marku, e cila për shkak të postit mori edhe pranim në KED, zoti Olcian Çela ka kandiduar për qenë vetë në Këshillin e Emërimit në Drejtësi së bashku me kolegë të tjerë, nga ana tjetër ka rikandiduar me plotësim të kushteve dhe Vitore Tusha për gjyqtare kushtetuese e cila aktualisht drejton Këshillin e Emërimit në Drejtësi pas largimit nga detyra të ish kreut të gjykatës së lartë në detyrë zotit Ardian Borani. I qartë Arsen, falenderoj për këtë komunikim. Ishë më kolegun Arsen Rusa, kjo është situata për me gjykatën kushtetuese, ku pritën zhvillime ditën e hënë dhe me vendimi që do të marë KED-ja Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Vizitoni website-in shqiptarja.com.